Ditët e ngrohta dhe deti i qetë favorizojnë shumë lëndrimin e mjeteve të peshkimit në det të hapur dhe thellësi më të mëdha. Sipas informacionit të marrë dispeçerinë e peshkimit në Durrës, ditën e premte kanë qenë në det për peshkim rreth 27 anije, ndërkohë që në orët e 15 natës ishin kthyer 7 prej tyre me prodhim gjuetie të konsiderueshëm. Ndërkohë një ditë më parë ka pasur në peshkim rreth 34.000 detare. Anije dursake ka nisur gjuetinë e këtij sezoni, duke filluar me shtrirje nga ishulli i sezonit në jug dhe në fërsit të grykderes së lumit Buna në veri, thekson dispeçer i peshkimit Bujar Bala. Thelsia gjujtjes së peshkatorëve në det shkon nga 400 deri në 500 metra. Bala shpreh shqetësimin për ndikimin që ka në peshkim rritja temperaturave të stinës. Sipas rezervat e peshkut largohen nga bregdeti, pasi masat e peshkut ndjekin uret e freskëta për më në thellësitë e detit. Megjithatë këtë ditë ka pasur prodhim të mirë me kallamaret, sardelen dhe karkalesin, por mbetet evident shqetësimi i peshkatarëve pasi temperaturat e ngrohta bëjnë që masat e rezervave të peshkut të shtyhen më në thellësi dhe në këto distanca jo të gjitha anijet e peshkimit kanë kapacitete teknike për të peshkuar.